Përshëndetje, shikojës të nderuar, mirë se po takohemi përsëri së bashku këtu në A-Live, ku edhe gjatë këtij edicioni do të flasim për shumë çështje, mirë po atë kryesore ne kemi për sigurinë në punë. Me një panel profesionistësh do të diskutojmë për problemet që punëtorët po ballafaqohen gjatë punës e që po shkojnë deri te humbja e jetës. Do të flasim edhe për mbrojtjen e afërt, ku së fundmi edhe liderët opozitar do të jenë në përkujdesje të kësaj mbrojtjeje. Do të flasim gjithashtu edhe do të kemi intervista të tjera nga tereni, lidhje të drejta për drejta nga tereni me gazetarët tanë që më njëherë do të lidhemi me njërin prej tyre sepse të gjithë jemi dëshmitar të këtij moti me shi që po mbizotron në vendin tonë, ka krijuar pra të llovi të mëdha në komunikacion, përveç se disa rrugë janë mbushur me ujë, kolonat e gjata edhe kanë krijuar probleme edhe për kompësorët. Në Tiranë e kemi tani gazetarën tonë Jeta Selmanaj, me të cilën po e kalojmë një herë linjën për të informuar mbi gjendjen e krijuar. Përshëndetje Jeta, nëse po dëgjohemi po e kalojmë një herë linjën tek ti. Përshëndetje edhe për juve dhe gjithë shikuesit e shikuesit ATV-s. Ne realisht kemi qenë në një teren në komunën e Malisheves, dhe gjatë rrugës e kemi pasa shumë të lëvjesh krijuar nga moti i ligë. Aktualisht jemi në fshatin Slatin, pak para së tyrim, do më të në komunën të Kosovës. Jemi këtu dikun që 30 minuta, kemi pa që ka ndodhë një aksident rrugor, janë ndeshur dy makina. Si që edhe po shijet, kolona është shumë e gjatë, ka dikun 30 minuta që jemi këtu dhe do më thënë për shkak të aksidentit edhe po thuaj se është blokuar rruga, vozicit vetëm me një shpeci shumë nga dalë po munden, të kalojnë. Për shkak që jemi në autostradë nuk kemi mundur të shohim nëse nuk kemi mundur të ndalimi në fakt në vendin e aksidentit dhe të shohim nëse ka edhe të lënduar dhe pse kemi pa dy ambulanca që kanë shkuar në vendin e ngjarjes. Duke shku në komunën e Malisheves, për shkak të motit të ligë, do më thënë, kemi bë gati 30 minuta me dalë vetëm nga rrethi i Fushë-Kosovës, për shkak të kolonave të gjata, dhe pse kur vetë se kemi shku, kur kemi kalu në atë rrugë para 2 orëve, nuk ishte ndonjë aksident, për shkak të rreshjeve, do më thënë, me zi kemi kalu. Gjithashtu, do më thënë, sot kemi pa që edhe Institutri Hidrometeorologjik kanë njoftuar që do të ketë rreshje deri në orët e pas ditës dhe ky institut në fakt ka njoftuar që mund të ketë edhe vërshime. Pra Instituti Hidrometeorologjik ka njoftuar që dikur rreth orëve të pas ditës rreshjet do të ndalen dhe ne po shpresojmë ashtu. Si thash, aktualisht jemi në fshatin Slatin ku po shohim këtë kolon të gjatë. Unë e kisha lut regjin nëse mundet me vendos në dalje një video që kemi dërgu nga vendin ngjarjes i aksidentit që vetëm e përmenda që ka ndodhur pak minuta më parë. Ne jemi ende këtu, edhe pse kolona, do më thonë, është duke vazhduar, shikuesit naturisht që do të mund të njoftohen rreth ngjarjeve që ka ndodhur ditën e sotme edhe në edicionet të tjera në vazhdim. Une po ju lëm me disa pamje të kolonës në fshatin Slatin dhe po e kthej linjën në studio. Të falendroj Jeta shumë për këtë lidhje të drejt për drejt, ku edhe po e kemi nga afër pamje në disa kolonave, sepse është e vërtet që sarë kemi reshje shiju në krye qytet, por edhe në gjithë Kosovën ka problemet të tila në komunikacion, por gjithashtu të edhe aksidentet të mdha, por shpresojmë që aksidentet tutje nuk do të ke gjatë ditës së sotme. E ne tani po kalojmë njëherë tek një tem tjetër, ku edhe një iri ka humbur jetën 2 ditë më parë në një fabrikë në afërsi të Gjilanit. Numri atyre që kanë vdekur në vendin e punës gjatë